Deri para dikur 6-7 vitesh, skena e sërbëve lokal në Kosovë ka qenë më plurale, ka pas Konkuruese. parti të ndryshme, konkurruese, në Andrashiç ka qenë lideri njërës e partive sërbe, është lideri moderuar, Rashiç flet Shqip, del në mediat tona, ndej, është nga pjesa jugore, pra, nuk është nga veriu. Mirë po, në vitet e fundit, Vučić që ka vënë në kontrol të plot skenën politike të sërbëve të Kosovës dhe i ka anashkaluar liderët si Rashiç. Prandaj ai e pretendon këtë si provokim, është si humbje kontrolli, përveç zotit Rashiç është emëruar edhe si këshilltare e tij Rada Trajković, e cila gjithashtu është një figurë e njohur politike e serbëve të Kosovës që është kundërshtare e Vučićit. Pra, reagimi i Vučić vjen nga një farë forme frika e humbjes së kontrollit, e shesi provokim. Që të po dalin zërat të tjerë brenda komunitetit sërb, të cilët nuk pajtohen me këndvështrimet e tij. Oliver Ivanović ishte një tjetër lider politik serbi moderuar, fati i tij dihet tashmë. Është ky një kërcënim që po i bëhet edhe Nenad Rašić? Absolutisht, një prej arsyeve pse u zhduk nga skena Oliver Ivanović ishte se do të thonë edhe ai kishte qëndrimet e tij të forta, mos kemi iluzione Jo, edhe serbët e sigurisht. Kosovës janë besnik ndaj Serbisë, por ata kanë një lloj agjencie të vetën, pra dallon interesi i serbëve të Kosovës prej interesit të Serbisë. Serbët e Kosovës shumë shpesh instrumentalizohen për interesat më të gjëra të Beogradit. Dhe në këtë frym u eliminua Oliver Ivanović dhe me këtë frym kërcënohen edhe serbët e tjerë që nuk pajtohen me Aleksandar Vučić. Mi kthemi pak tek deklaratat e Vučić, nuk do të jetë në Tiranë me 6 dhjetor në samitin e parë BE Ballkan Perëndimor që mbahet në rajonin ton. Mendon se nuk deri në fund do të qëndrojë kësaj, nuk do të vi vetëm Vučić, mund të vi Anë Brnabić për shembull?